Shkojmë, i vizitojmë. Mund të lëvizim kur jemi direkt të... sepse natyrisht do të kyçemi edhe një herë edhe me Skënderajin edhe me Podujevën, vetëm t'i japim pak hapësir kameramanit që të lëviz në mënyrë që natyrisht ta dokumentojmë dhe ta regjistrojmë. Është këtu. A jeni kon këtu? Këtu. Sultani? Po. Po. Shkojmë lëvizim. Teksa ne po vlasim direkt edhe po raportojmë nga komuna e Mitrovicës situatë alarmante. Nga dëpërtimi i ujit në për zonën e banuar në rrugën Adem Vocat. Lutëm më... O, ka dalë... Dhe tjetër adhonë, dy dhonë të tjetër. Pa të një. Dy dhonë të tjetër. Po, po shpresoj që na mirë kupton edhe shikuesi, na mirë kupton shikuesi sepse pak po ndërpritën valët. Po shpresoj që jemi në rregull për ta pasqyruar këtë situatë. Besoj nga regjia edhe më ndihmojnë për një gjë të tillë. Lutem, atëherë le të jetë Labeati, kamermani që çarkullon. Pame që në të vërtet s'kam nevoj për koment. Në rrugën Adem Voca në Fidanisht në komunën e Mitrovicës. 24 shtëpi të përmbytura në këtë situatë alarmante, emergjente dhe në një transmitim direkt që po e bëjmë në politiko, në një politiko të jashtë zakonshme zonja dhe zotëri, cilën po e realizojmë nga tre komuna, nga Mitrovica, nga Podujeva, dhe nga Skënderaj. Po. Zotri Habib, ne kur jemi direkt edhe kur po tentojmë ta ndryshojmë edhe lokacionin për të raportuar nga zona tjera, lutem thuaj si kryetari i lagjit, cila është kërkesa juaj në raport me autoritetet. Kërkesa jonë është sa më shpejt që të vinë këta të emergjencës, për rast emergjente që janë, që do të shikojmë qysh minimu këtyne familjeve, qysh mi dalë zot këtyne familjeve, ashtu edhe shtëpijat e tyne me pas një renovim, ashtu që i minimu. Na e dim që sështë vetëm të na, po është në tërë Mitrovicën edhe në tjera qytetet të Kosovës, pra na si minoritet kërkojmë sa ma shpejt me ardhë që ndoshta inshallah më nuk bjenë shi. Kjo është çështje minoritare, kjo është çështje njerëzore. Kjo çështje njerëzore, normal, por na sikur minoritet kërkojmë që mos të ndim veten që na u ka shkelë në i drejt, apo diçka, se une si përpasus, atëre duhemi të regu popullatës të jam që si jem sikur minoritet, po jem sikur gjithë njerëzit, të gjithë jem pytetarë të Kosovës, të gjithë jemi banorë të Kosovës, sidomos të Mitrovicës, kërkojmë sa më shpejt, me ardhë, me këqyrë vlerat e domëve në se cilën shpi, qka ka, te ka, edhe qysh mundëmi minimu për një kohë të shkurt. Kjo është vëqë e 5 e 6 të shpi që dhe kërishë që ku.